Ben Blushi, nëse vën ta citojnë. Thëtë, në momenti kërë jenë pushtet, pushteti ta korrupton idejë nacionaliste. Dhe në momenti kërë ti bësh kryeministër, thëmë më mirë që qenë ka unë të jemë kryeministër në Prishtinë, se sa të jemi vetëm një kryeministër. Pe thëmë kështu me shaka. Po është problemi që askush nuk dëshërën të adhuroj pushtetin e ti, dhe kjo pastaj e ne shqume edhe për ego. Edhe Albin Kurti shqut për atë egon e vetë, sepse thotë unë jam kryeministër me 51%. Por, unë mendoj që nuk ka gudhë. Qëfar ndodhë tani? Thatë pak më herët që vjeshta do vim me zhvillime të ethshme. E kishit fjallën për... Ndërkomtar të kam bënë qartë. Bruna. Që? Dialogu duhet të ecë dhe një nga hapat e parë duhet jetë edhe asociacioni. Asociacioni. Dhe ne këtu mund të bëjmë analiza të pakufishme. Asociacioni në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Këte kanë bërë qartë Amerikanë. Që do të thot Albin Kurti dhe Aleksandr Vučić duhet apranojnë. Unë mendoj që Aleksandr Vučić nuk është interesum për asociacionin, a i dëshërën më shumë, pa i thot i shala kështu dhe zgjatën Kosovarit dhe më kryot një momentum tjetër. Në anë tjetër, ne kemi humbur shumë kohë. Këtu është faji jonë. Dhe kjo na penalizan. Unë kërë i kam lexu dikujt në marveshin 2013-ës, pika të rebruna shkun qartë, asociacioni komunave me shumit serbe, do tjetë i njejt me asociacioni në komunave të Kosovët, struktur të njejt. Dhe kam përshtypin nga njerë njerëzit nuk i kam lexuar, sepse qartë kanë bë Amerikanat, nëse unë i kam pa dosjet edhe dë viti 2013 edhe 2014, edhe atër kanë thënë që ne nuk lejojmë pushtet të tretë. Ne garantojmë këto. Dhe unë mendoj që përdorimi i te për të në opozit, i disa gjërave, në fakt qeverin aktuale ka bë peng dë vetë vetës. Sepse ti e ke satanizu në opozit, demarkacionin, asociacionin, dhe shumë tema, dhe tani ki problem dhe më thonë ti gëlltetësh. Duat flasim pak në minutat e fundit të kësaj bisede dhe për shtatorin aspektin politikë. Albin Kurti gjatë kësa periude është përbalur dhe me një opozit të fort, AK-ja ka kërkuar një mocion në mos besimi, pashtu Partia Demokratike e Kosovës, Lidhja Demokratike e Kosovës kanë kërkuar vazhdimisht, edhe pse nuk ja rindo, sepse nuk i kanë numrat, por që beteja atyre, lufta atyre ka qenë ashpër ndaj Albin Kurtit, si në parlament, ashtu edhe në deklarata në konferenca për shtyp. Çfarë ndodh në shtator me Albin Kurtin, zoti Ukshini? Unë mendoj që do të jetë një zgjidhje. Do shkojë Kosova në zgjidhje të jashtëzakonshme? Unë personalisht nuk do doja të shkojmë në zgjidhje, sepse është mirë të krijojmë një stabilitet institucional që si mund periudhat, po secila qeveri ta ketë mandatin e plot. Se është më mirë.